Për shëndetje unë jam Fatmir Dervishi, mësim i lëndës së matematikës, për ju do të ligjere lëndën e matematikës klasa e 7, dhe njësia mësimore që sot do të prezentoj për ju është shumëzimi dhe pjestimi i numrave të plot dhe racional. Edhe në këtor do të bëjmë ushtrimi, lidi me shumëzimi dhe pjestimin e numrave të plot dhe racional. Rezultatet e të nëzënit, për lëndë janë. Njësën shumën, ndryshimin, prodhimin dhe hersin e numrave të plot dhe racional. Literatura që do të përdojnë nështë, matematika klasës e shtatë dhe libri matematikës dhe tyra të zitra pashtu klasës e shtatë. Mirë po, mund të përdojnë edhe librat e botimit para prak të klasës e shtatë dhe të përdojnë edhe një orit nga interneti. Shumëzimi dhe pjestimin numrave të plot dhe racional, ushtrime. Të kujtojmë regulat e shumëzimi dhe pjestimit të numrave me shenje. Në anën e majtë keni regullat e shumëzimit të numra me shenë, pra, në rastin e parë, kemi nëse një numër negativ, të kuptojmë që edhe në rast e tjera do të keni numrin, edhe në këtu do të keni numrin, mirë po që ta keni sa më të kjarë dhe pak ju të mundohoni që të plëtësoni që ka kemi mas as, mas plusit ose plusit, e kemi lënë në këtë fonë. Pra, nëse kemi shumëzim të dy numrave me parashenja të njëta, atër prodhimi është plus, ndërsa kryinive primin e shumëzimit. Edhe nëse numrat kanë para shenja plus, po ashtu zidja ose prodhimi është numër është numër pozitiv. Nëse numrat që i shumë zoni, kanë parasenja të ndryshme, atër prodhimi është numër negativ, dhe nëse numrat që i shumë zoni, kanë parasenja pashtu të ndryshme, por vendet të ndruara, prodhimi është numër negativ. Të njëtë atë regula edhe të pjestimi. Pra, parasenja të saktot në mënyrë të njëtë, si kurse të shumëzimi, mirë po, të kryni veprimin e pjestimit. Pra, Kër numrat kanë parashenet të njeta, pjestohen ose shumëzohen, në të dy rastet, zidhja është numër pozitiv. Mirë po, këtu kryenë shumëzimin e numra, ndërsa në anën tjetë pjestimin e numrave. Ndërsa nëse numrat kanë parashenet të ndryshme, dy rastet e fundit, dhe kemi pjestim, atëherë herësi ose rezultati është numër negativ, ndërsa numrat i pjestoni. kemi marrë disa shembuj të cilët do të diskutojmë, disa e mbetit juve për shtëpi, që të keni si shembuj të zgjithër në mënyrë që gjatë ushtrimeve të keni sa me lethë. Shembuli një, njësoni prodhimin e numrave. Pra prodhimi është rezultati shumëzimit të numrave. Rastin A, C dhe D do të keni ju për shtëpi, si dhe të zgjithëra dhe t'i i në rastet kur keni detyra të shtëpis nga simtore të juaj, ti përdorni si ndim për zidhe të detyra. Do t'ju komentoj shembulin B dhe shembulin E. Shembulin B. Në shembulin B kemi shumëzimin e dy numrave me parashenja të njëta në rostin që të dyja numra negativ. Numrat janë thujesa, sigur se të thujesat e të numra tjerë regullasht të njëta. Nëse kemi shumëzimin e dy numrave me parashenja të njëta, prodhimi është pozitiv plus, ndërsa numra shumëzohen nëmruësi me nëmruësi në 3 herë një 3 dhe 4 herë 2 të 8. Thjeshtim nuk kemi, pra zidhja është plus 3 të 8. Të Se ambullinë në E, minus 0.3, herë hapim plopën, minus 2 të plota e një të 3. Ta. I regulojmë, minus 0.3 është shëndëm thujes, minus i përshuët, Një shifër më papikës kemi 10 poshtë, ndështë në të nëmi 3 vetëm përshkot lartë. E regulojmë nëmër e përzirë, 3 herë 2 gjashtë, plus 1, 7, edhe një pojë përstërishtë, nëmëri poshtë ose emru si shumëzon të plotat, 3 herë 2, 6, nëndërsta i shtohat nëmëri lartë ose nëmru si, pra 3 herë 2, 6, plus 1, 7. Kemi shumëzim të dy nëmëra me parasenja të njëta, të dyja e nëmëra negativë, rezultati është pozitiv, plus shumëzojmë, 3 x 7, 21, 10 x 3, 30. Kemi thjeshtim të përstërisim, me thjeshtim kuptojmë kur, numri lartë, numruesi dhe numri poshtë emruesi ka mundësi të pjestohen me një numër. Rasi në rastin tonë kemi pjestu me 3, 21 pjestim për 3, 7 dhe 30 pjestim për 3 është 10. Keni kujdes, mos pjestohen lartë me 3 e poshtë me 10. Do të jetë numër i njëtë, pjestim lartë me 3, pjestim poshtë me 3. Shembole 2, gjeni prodhimin e numërë, Edhe në këtë ras, po vrejmë se kemi numra me parasenja të ndryshme, dhe në bas të regullës së shumëzimi të numra me parasenja të ndryshme, prodhimi është numër negativ. Plus 10 herë minus 2. Numër pozitiv herë numër negativ, prodhimi është negativ. Minus, këthe hopi 2 shumëzë, 10 herë 2, 20. Edhe njerë po e përstëris, mundohni që dëtyra ti punoni me dy hopa. Hopi parë, caktu parasenjen, hapi dytë këtë kërje veprimin, qoftë shumëzim, qoftë mbledhje, qoftë zbritje, ose qoftë mbledhje, pjestim. Plus dytë të tretat, herë minus pes të nëndat. Numërat janë me shenet të ndryshme, prodhimi është negativ. 2 erë 5, 10, 3 erë 9, 27. Në nëtësë, kemi një numër një djetor, e së sparin e thyës, herë përshruem minus një dyta, dhe tani kemi regullën e shumëzimit. Numërët janë me parashtenit të ndryshme, prodhimi është negativ. 8 herë një 8, 10 herë 2 20. zetë. Mund të i thjeshtoni, i thjeshtu me 4 dhe 2 të djetët, minus 2 të djetët. Shembulin në në dhe në ne është ta fërsisht një me shembulin ABC, pra ndojmë betit juve që ta punon në shtëpim. Kalojmë të pjestimi i numrave me shenje të ndryshme. Shambullën e tretë, kemi pjestimin e numrave me shenje të njëta. Pra, kur të dy numrat kanë shenjën ose plus, ose të dy kanë shenjën minus. Minus 14, pjestim për minus 7, barëzim me plus 2. Pse? Sepse regula thotë, nëse numrat që i pjeston kanë parashenje të njëta, hirësi është pozitiv. 14, pjestim për 7, është 2 plus 3 të 4 pjestim për hape klapën plus 2 të 3 E kemi omor me qëllim e klapa, sepse mund dhe mi tham numri, ose është 2 të 3 por mund tjetë edhe plus 2 të 3 që është krejt njëtë. Plus 3 të 4 pjestimi i thujësave, thujësa e parë përshruvët, pra është përshruvë plus 3 të 4 veprimi i shumëzimit, i pjestimit kalon në shumëzim, ndërsa të thujësa e 2 të marim blerën reciproke, ose ndroj vendet 3 shishkon lartë, 2 shivjen poshtë. Kalum në veprimin e shumëzimit, shenjat i kemi të njëta, herë si është pozitiv, plus këthejme shumëzojmë numra, 3 herë 39, 4 herë 2, 8 Shembulin B, C dhe E e keni si shembuj të zidhur që ndimboj në zidhjet të dëtyrave. Nëse vreni gjithmonë në anën e ekranit, në anën e djath, kemi të shënuar rregullat të cilat ju ndihmojnë ose ju kujtojnë që të punoni sa më lehtë detyrat që keni në ekran ose ju mbesin që t'ju ushtroni në shtëpi. Shembulli i katërt, gjeni hersin e numrav ose pjestoni. Në këtë rast kemi pjestimin e numrav me parashenja të ndryshme ose të kundrëta. Plus 4, pjestim për minus 2. Pjestimi i numrav me parashenja të ndryshme rezultatin në ep negativ, minus. Këthev kërë i veprimin, 4 pjesim për 2, 2. Plus 2 të tretat pjesim, hapim klapën minus 5 të shtatat. Thuj se e parë për shkruhet. Herë, keni kujdes të pjesimi. Pjesimi kalën shumëzim. Ndërsa të thuj e se e dytë marim vlerën reciproke. 7 shkon lartë, 5 vjen poshtë. Po herë, hapim plopën minus 7 të pestat. Numrat që shumëzohen të njënë me shenit të ndryshme, prodhimi ose rezultat është negativ, shumëzo lartë, shumëzo poshtë, zidhja është minus 14 të 15. Shembulin në në C dhe shembulin në E, e keni shembul të zidhër dhe ndim për juve gjatë ushtrimeve të pjestimit të numra me shenë. Ndërsa shembulin në D, do të diskutoj zidhën e tim tritë plota e një treta pjestim hapim klapën minus 4 të pestat. I regulojmë, në nëmë një përzirë regulojët, 3 herë 39 plus 1 10, edhe njerë për, për përzirës, 3 herë 39 plus 1 10. Ndërsa nën vitësësore e mëruë si që është vetëm përshkruat. Pjestim hapim klapën minus 4 të pestat. Përserisim, thujës e parë përshkruat, Pjestimi kalen shumëzim, herë, marim vlerën reciproke ose ndrojmë vendet e mruhësit dhe nëmruhësit. Pra 4 të 5-tat, është 5 të 4 të, ose thimi vlera reciproke. Kalem në veprimin e shumëzimit, shumëzim i numra me parashtenet të ndryshme, është minus zidhës e prodhimi, shumëzojmë 10 herë 5, 5 10, 3 herë 4, 2 më Edhe këtë mund të atishtoni me 2, 25 të 6 me shenit minus në anën e djathë i keni të shënuar regullat që do gjatë të ndimojnë gjatë pjestimit të numra me shen. Shembuli i pest caktoni rezultatin në dëtyrat e më poshtme. Në shembulin e pest në sëvrenim kemi të selektuar diso numra me në më më të kuqe, diso me në të zezë dhe diso me në gjyrë të kaltërt. Gjazidës e dëtyrave është mjë që të përcelin gjyrën, sepse kjo është një përmbledhje që juve ju ndihmon tepër gjatë zgjidhjes së detyrave, edhe nëse keni 2-3 e më shumë numra që i shumëzoni ose i pjestoni ose veprime të ndryshme. Prandaj është mirë ta përcjellni ngjyrën. Pra, kemi marrë detyrë kur kemi shumëzim të 3 numrave. Nëse keni shumëzim të 3 numrave, më së miri ose që të mos gaboni është shumëzo 2 numra të tjerë të përshtuaj. Unë i kam shumëzuar dhe i keni selektuar me ngjyrë të kuqe, 3 herë -2 përcjellni është -6. Ja zgjidhja, ngjyra kuqe. Herë Ngjyra e azez minus 4 vetëm është për shkruar. Tani kalojm te rregulla, minus 6 herë minus 4. Shumëzimi numra me shenja të njëjta, rezultati është pozitiv, 6 herë 4. 24. Pra është më së lehti dhe mundësia që të gaboni është tepër e vogël nëse shkoni duke shumzuar 2 nga 2 ndërsa pjesë tjera vetëm i përshuani. Shembulli tjetër në B, këtu që i kanë i gabim në B, -6 herë -2 herë +4. Prap kemi shumzuar dy numrat e parë, kemi nëmëra me shenjë të njëtë negativ, shenja është rezultati pozitiv, 6 x 2, 12, plus 4, vetëm për shumët. Tanë kemi shumëzim të nëmëra me shenja të njëta, rezultati është plus, shumëzit 12 x 4, 14 x 8. Shembulin në në të, i keni 4 nëmëra, prandaj e keni të zgjidur, mund të apunoni edhe në mënyrë të ndryshme, mund të shumëzoni 2 herë minus 2 herë minus 4, mund të shumëzoni plus 5 herë plus 2, pra ndaj vetia e shushrimit ose e ndrimit të vendeve, ju lejon që ju të përdoni shushrim. 200 mund të shushrimi me 4, 200 me 5, 400 me 2, pra ka mundësi të shumëzimi dhe mblede e numrave të ndroni vendet që shumëzimit ose mbledes. Unë po për e punoj edhe dytyre në 2 dhe, dhe po e diskutoj për ju, minus 3 herë minus 2, herë minus 4, herë plus 6. Pra gjatë letëzimit të numrave, mund të themi pak lapa, mirë po përshka që ta kene me të kjartë, mund përdojri vazhdimisht klapat. Mund të themi minus 3, herë minus 2. Pa thënë hapim klapën minus 2, minus 3. Ose minus 4, herë plus 6. Ose mund të themi minus 4, hapim klapën, plus 6, me styre shumëzim. zemë. Pra ndaj gjatë diskutimit, mund të përdojri edhe vetëm numrat pak lapa, por unë shumë raste rrasë për i përdojri klapat, që ti kene të kjartë, a për për cilin gjyre në kuqe, zidja është plus 6. Shenet e njeta, zidhja pozitiv, 3 herë 2, 6. Për cilin gjyre në kaltërt, pra kemi grupu, 2 faktor të prodhimit të partë kemi shumzu, tjert, i kemi shumëzu, dhe 2 faktor të tjertë, ose 3 herë 4, i kemi shumëzu, dhe japë rezultatin tjetër. Minus 4 herë plus 6, shenet janë të ndryshme, minusi i përshuët në prodhim, 4 herë 6, 24. Tani kemi shumëzimin e numër me shenet të ndryshme, bendo si minusin, thot regula, 6.34.144. Sembolin nën e do të apunin në shtëpi, e keni të selektuar me në gjyra, për një gjyresku që ka dalë rezultat me një gjyresku e kështu me radhë. Dhe sembolin e 6, e keni një detyr e cilë në shikim të parë duket me fëstir mirë, po nëse kemi kuptuar detyrat para prake dhe regulat, e shumëzimit dhe pjestimit, edhe këto dhe tyra dhe t'i punojmë shumë lethë. Unë për e përni shambullin A, shambullin bën betet, për ju që ta analizoni zhidin e ti. Via thujësore, lartë kemi minus 2, nën vijë thujësore, minus 2, herë minus 3. Pjestim, lartë keni minus 2, poshtë keni minus 4 të thujësa. Shkëp të thujëse e parë, minus 2, përshkruvët. Minus 2, herë minus 3. Në bazë të regullës, më herët, qka Thaik, Kur shumëzojmë, kur shumëzojmë, dy numra, me parasenja të njëta, plus, ose minus, atër rezultati është plus. 2 herë 3, 6. Pjestim, për cilni minus 2 thuje për minus 4. Vija thujesore, kujtoni, është pjestim. Pra ndaj kemis, njëti, minus 2, pjestim për minus 4. Minus 2, pjeshtim për minus 4. Minus 2, pjeshtim për minus 4. Kur pjeshtohen atëherë, dy numra me shenet të njëta, zidja është pozitive. Plus, përshkuim dyshin edhe përshkuim 400. Tanë po povrejmë, për cilni edhe këtë rast, minus 2, thujë për plus 6, kemi pjeshtim të dy numrave me para shenja të ndryshme. Rezultati është minus 2 që përshkruat, 6 që vetëm përshkruat. Dhe në klapa kemi përshkrimin e plus 2 të 4 të Pra kemi kryve primet, lirim për shenja vlarët dhe poshtë, lirim për shenja poshtë dhe lirat, dhe tani kemi pjestim të thyesës. Pjestim i thyesës, dy nëmë me para shenja të ndryshme, minus pjestim për plus 2 të 4 të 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 ndërsa marim vlerën reciproke, 4 të dytat, që në detyren tonë e, e kemi punuar drejt për drejt. E, e kemi punuar drejt për drejt, sepse të pjestimi syesave, kemi drejt që të shumëzojmë edhe kryqas. Mirë po, do të kemi kujdes. Me qëllim këtë detyre, e kemi të soj forme, e kam punuar që tjo kujtoj se mund të shumëzojmë edhe kryqas. Mirë po, do të keni kujdes që numëri dëmbetet në këtë pozit, dhe prej emruasit të dytë shkon shumëzën numëruasin e parë. Dhe, në i të tësës dytë, shkon shumë zënë e mruesi në tësës e parë. Po vreni, 4 herë 2, 8, 2 herë 6, 12. Pra e kam përdorë si rashtë me qëllim që të keni një uri që të pjesimi të tësësave mund të shumëzojmë edhe kryqas dhe zidhja të fitohet drejt për drejt. Por që të mos gaboni, është mirë të përdoni rastin e partë të zidhës së dëtyra kur, tësës e a partë herë, marim lërën e ciprokët të tësës e dytë. Dëtyrën në bë, e keni të zidhër, mbetet ta analizoni ju në shtëpi. Shem bujtë e zidhur, besoj që do të ndimojnë, në mënyrë që jo të e një samë të përgatitur, edhe para me si më zetuaj, dhe të zidhën dhe tyra edhe më problemore. Sukses edhe mirë pafshim në legjratën e radhës.